Parasysh, nuk donte të aratisej. Pak veta sot po themi ne po ikin shqiptarët, pa, pak veta ka që nuk duan të ikin. Pra nuk është e thënë që duhet ketë një motiv, një ideologji, motiv ideologjik. Okej, regjimi i kohës e kishte për detyrë që ta ideologjizonte dhe veprimin e Spiros. Po Spirua ishte njeri në moshë 19 vjeçe. 19 vjeçe? Po 19 vjeçe. Po. E kupton, e imagjinon dot ti tani. Ashtu, dhe kishte nënën në Tiranë. Po Vlashi sa ishte? Vlashi duhet ishte edhe 35-37 vjeç, ishte i madh. Ishte i madh. Dhe në këtë mënyrë në vendosi që të plus detyrime, shiko, ki parasysh, mos të harrojmë, çfarë do ndodhte me familjen e Spiros nëse Spiro do aratisej? Po pa diskutim ato që kanë ndodhur. Atëherë këtë e ka menduar? Po po me familjet e këtyre që ikën? Ata e kishin ndarë mendjen përpara, Spiro nuk kishte ndarë mendjen. Sepse ata Dhe ai kishte një luftë me veten. Po ai kishte ai ai e mori vesh në det që do aratisesh. E kupton? Dhe nuk ishte e vullnetshme. Nuk ishte e vullnetshme, ata e kishin të vullnetshme. Ndërsa ky do ishte i detyruar. Ishte i detyruar, prandaj po them që nuk duhet përtej ideologjizimeve ka pasur dhe arsye personale. E këto ka qenë njeri ka pas një familje, ka pas persekutimin. Në momentin që ty të thonë do aratisemi, ty të vete në mendje në atë moment çfarë do t'i ndodhë familjes time mbas kësaj. Ty të ka shkuar në një në vend? Natyrisht që më ka shkuar. Të ka shkuar, e? Po natyrisht. Ua. Jo, jo, kur them çfarë do t'i ndodhë... Ti në 89 je jo, jo, diplomuar. Jam diplomuar, po jo, jo, problemi është që dhe unë kam pasur disa situata për shumë... Jo, jo, një sekundë, një sekundë. Ti ishe oficer marine? Po. Në 89-ën, deri në 90-ën. Ku... Jo, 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 kur u diplomove? Jo për aratisje, po, kur ndodh në atë kohë, kur bëje një veprim, po? të vente mendja, shiko, Po e bëra kështu, ça do t'i ndodhë familjes Ore, jo, jo, po të pyes direkt unë ty. Ti ishe oficer marine, a të shkon ndonjëherë ndërmend me një nga këto? Jo, jo, jo. Fare, a? Jo, jo. Se pse? Pse? Ba duhet jemi të duhet jemi dhe korrekt, sepse unë jam djalë i vetëm. Kisha dy prindër. Pse do arratisesha? Për çfarë arsye? Djalë i vetëm, vetëm sa motra? Një motër kam, vetëm ishte e martuar. Përse do arratisesha unë? Për çfarë do arratisesha? Për ça? Ndryshme. Për ça? Unë kisha përgjegjësi ndaj familjes. S'të vajti asnjë ndërmend 89. Po fare rast. Shqipëria kishte rënë. Asnjëherë po, po 89. Nuk kam asnjë tentativë që të arratisem. Ore në mendje them unë. As në mendje po them. Se në mendje nuk dënohesh. Biles ka një rast në vitin 91 po? që mua më ka ishte një grup që do merrte anije, një anije, më futën dhe mua, më përfshinë dhe mua në këtë histori, ata të sigurimit, kanë vajtur deri në komandë të flotës, sepse në atë kohë duhet që të... Në 91-shin, ë? Në 91-shin. Kanë vajtur në komandë të flotës dhe ka qenë komisari i flotës që atje ku është unë e përqafoj, i ka thënë, ore, ti e di mirë, i kishte thënë që Mirë këta të tjerët i kuptova, po Meçollari do arratiset, i kishte thënë. Po, i tha, po nga e di, po kështu kështu. Ore, ti e di që është djalë i vetëm, i kishte thënë.